e imunitetit, po atë ditë regjimi I Sali Berishës hoqin nga klinika vetë, klinika qeveritare doktorin e fëmijëve Gzim Gjata dhe I dha klinikën e Zotit Gjata prokurorit Alush Dargoshi vetëm pse kishte firmosur urdhërin për heqjen e imunitetit, kërkesën për heqjen e imunitetit dërguar parlamentit. Dhe me njëherë pasi u paraqit tek prokurori, nuk doli më prej andej për të shkuar në zyren e partisë apo në familjen e vetë, por e dërguan direkt në burg. Kështu që ka ndryshime të mëdha mes dy kohëve dhe fundja, nëse tërgohemi cinik deri në fund, ata, ose më saktë Sali Berisha dhe të vetët, po vuajnë ato që kanë bërë vetë për kundërshtarët e tyre politikë. Si shikoni protestën e 7-tetorit? Do tjetë pa fjalime dhe është lënë të nënkuptohet për mosbindje civile? Protesta e 7-tetorit do jetë protesta e zakonshme si gjithë protestat që bëjnë opozita dhe partia e Sali Berishës. Unë mendoj që ai që duhet të ikë në këtë vend, jo në këtë vend, edhe nga vendi, po nga pozicioni vetë, është një dhe vetëm një. Partia demokratike duhet të qlirohet vetëm nga Sali Berisha. Atëhere shpëton opozita, e shpëtojnë edhe shqiptarët, dhe mendoj që do ketë zhvillime të ndryshme, politike, demokratike, etj. Dhe kjo është e vetëmja rrugë dhe kaos për cilën duhet punoj partia demokratike. Pa ikur Sali Berisha, opozita do jetë e qalë, e përqarë, do jetë kjo që është, duhet ta ketë qarë që regjimi, si që thonë ata, apo Edi Rama nuk rëzot me protesta, rëzot vetëm me votë. Kur ata ta rrinë, do më thënë, një forcë politike, si që është partia demokratike, po kjo, jo kjo, me Sali Berishën, atëhere do vihet në pyetje rrëzimi I Edi Ramës nga qeverisja. Po, koha tregoj, zoti Leka, që Berisha ka shumicën e votave në partinë demokratike. Pra ne pam gjithë të përbalje dy vjeçare dhe të gjithë shkuan dhe zoti Berisha. Pa dyshim, nuk e kontestoj fare këtë. Ai ka shumicën e votave, ai një gjaket të varë atje kërë rrugica shpresës, a që njerës do t'i ketë, sepse është një lider historik I asaj partie, ka bërë bëma e gjëma e qëfar nuk ka bërë në Shqipëri, si të mira ashtu edhe të këqia, por tashmë Sali Berishës I ka ikur koha e vetë politike dhe këtë duhet ta kuptoj në pikë së pari jaj, pikë së dyti mbështetës dhe vetë, dhe duhet ta kuptoj gjithë shoqëria, ashtu si që e ka kuptuar në fakt, dhe unë nuk mendoj që ai ka forcën, argumentin dhe vizionin demokratik për të dhëhequr shqiptarët pas 34 vjetësh në politikë. Imagino ku jemi pas 34 vjetësh, nëse po diskutojmë për regjimin e Sali Berishës para 30 vjetësh apo 30 sa vjetësh, diskutojmë sot për Berishën I cili pas 34 vjetësh lufton për të ardhur sërish në pushtet pas gjithë atyre gjëmave, po të mendosh nuk numërohen, duhet një libër për të numëruar gjithë ato gjëra që kanë penguar zhvillimin e Shqipërisë në rrugën e vetë demokratike dhe prosperitive. Zoti Leka, unë ju falenderoj për këtë analizë I shkëndijshme.